بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تجيث فالندريمت أظريمت لفدريمت يعني وطن برا الله ونكريوسنا بسلوت أطه فالندرين بيتين ديم دفالي كركوين صلوات السلامة تونة دعا تونة متن غروتا يشبريه محمد صلى الله عليه وسلم فاميليس تي شوقت تي ذا جيثة تسيرت پاسوان پو پاسوين dhe do të pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar të leshekues, vëllëzër dhe motra, ku do që jeni duke në ndjekur në përmjet televizionit Besa, ju përshëndes me përshëndetje një stame, selamu alikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqa, mshira, rahmetit madhët Allah qofë me ju dhe të dashër dhe juaj. Jemi në emisionin Islami dhe Jeta, emision kjo i cili organizohet nga ana Këshillit të Bashkis Islame, me qëllim që në anë të këti emision, përbundohemi sa do pak të jemi më afër jush me derse tona, me ligjeratet tona, me temat të ndryshme që sa do pak t'i freskojmë zemra tona me dinin në Allah Gjellë Gjellalu. Dhe për të folur sot për një tem që me të vërtet është shumë rëndësishme, që ka të bëjmë Kur'anin Kerim, pra Kur'ani është një ilim i pa fillim dhe i pa mbarim, nga së është fjala Allah Gjellë Gjellalu. Kur'ani është urtësi, është bereqet, rahmet, dhe si titull bukurit e sa po zbëluar të Kur'anit Kerim. Për të foli për këtë tem, kemi ftuar hoxhen, hafëzin në ndëruar, hafëz Daud Efendi Lezi, imam në gjamin e Emin Pashës, hafëz e venir mirëse në programin tonë. Mirëse e gjetëm, Shqipron Efendi, falem djerit. Ashtë me atësi të jeni në mesin tonë në programin tonë, Allah i shpërlëf që ju në përgjithë fëtesë tonë. Falem djerit edhe unë, ndihem i knaqur që të jem misafir në programin tuaj dhe të jem para shikuazve tuaj, të cilët i përshëndes me selamin e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, paqja, shpëtimi, begatit, bereqeti, mirësit e Allahut të qofshin mbi gjithë ju. Faleminderit, aleikum salam wa rahmatullah. Zoti nderof fillimisht për këtë dua të bukur, afës i ndëruar, fillimisht përmendëm temën bukuritë e sapo zbuluar të Kur'anit Kerim. Në fakt, njeriu nëse e merr e lexon e mediton e hulumton Kur'anin Kerim, dhe tëtë ajë gjdo ditë në fakt ka me pa diçka të re dhe të veçant nga Kur'anin Kerim, nga se dhja Kur'anit është në fakt fjale Allah Gjellëshanhu, e mjaftush mo që ne të flasim, të mendojmë, të meditojmë, të ledzojmë Kur'anin Kerim. Si fillim rrëth titullit në jep pakës disa fjale? Për hyrje, kisha pas dëshirë që pas Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirëplotit, të uroj të gjithve 19 vjetorin e pavarësisë së Republikës së Kosovës, e cila është pas dy ditëve, pas nesër, në 17 shkurt. Sa bukur ka thënë Mulla Idris Gjilani, pa fe s'ka adhë. Pa atë dhe nuk ka edhe fe. Këto të dyjat janë aqë të lidhura sa që nuk bëjnë pa njëra tjetërën. Nëse kemi atë dhen, atëherë duhet të kemi bashkë me atë dhen edhe fen. Po kush ka fe, ajo do të mundot që ta mbroj edhe ta arri fitimin e atë dheu të ti. Pavarësin e atë dheut të ti, feja e shtyn për me embrojt atë dheun, për me dasht atë dheun, për me punu për atë dheun. Sa bukur ka thënë imami para meje në gjamin Emin Pashës, Hafëz Jakub Muqeziu, kombi dhe feja, vatani dhe feja dhe dini, janë sikur dy anët e një monede, të cilat nuk mund të ndahen nga njëra tjetra. Po vazhdoj me një vjesht të klasës e parë të vajzës time, ku vjesha thot Kosovë e dashur, Kosovë krenare, shpale pavarësin pa u trembur fare, gjaku i dëshmorve të rënë për liri, ishte çmimi i madhë për të shtrejtën pavarësi. Dhe gjithashtu pa harruar të shprehim ngushëllime për të vdekurit në aksidentin e ndodhur në magistralen Shkup Tetov. Allahu i mëshiroft të vdekurit. Amin, ja. Familjarëve të tyre dëshirojmë
Allahu t'i pajis ata me sabër dhe me durim, kurse të lënduarve shërim sa më të shpejt. Gjithashtu, një hap shumë i rëndësishëm dhe i madh nga bashkësia Islame Republikës së Kosovës në krye me Myftiun Magjister Naim Efendi Tërnava për shërimin në Turqi të motrës tonë e cila ka pas aksident. Allahu Gjeleshanuhu ta unitën, inshallah e shëron sa më shpejt dhe ata i kompenzon me një fëmi tjetër. Këtu u pa miqësia dhe lidhshmëria e madhe e Republikës së Kosovës me Republikën Mike të Turqisë. Të hymë në temën e kësaj mbrëmje të bekuar, pas kësaj ditë të bekuar të gjumas, ku muslimanët e kanë falë gjuman, kanë dëgjuar derse dhe fjalë të ëmbla dhe të arta nga ligjeruës të ndryshëm të gjitha xhamive në rruzullin tokësor, dikush më herë, dikush më vonë ka falë gjuman. Por, edhe kjo natë, si kur që thatë, është një freski, është një përkujtim. Feja islame, si pas statistikave, është feja e cila më së shumë t'i po përhapet në rruzullin tokësor. Këto janë të gjitha statistika, si pas statistikave eminente të vërteta botërore, ku islami asë që e paramendojmë, e parafytyrojmë, e logjikojmë, aqë shumë është duke u përhapur sa që njeri nuk mundet me e parafytyru këtë shpejtësi, këtë përhapje të madhe të fesë islame. Islami është duke u përhapur në vit për 235%, kurse hebreizmi 4%, budizmi 63%, krishterizmi 47%, hinduizmi 117%, kurse sikur që thash islami është duke u përhapur për 235%. Më së shumti në kontinentin e Australisë dhe të Evropës. Kush ka pas mundësi me ditë në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam se Islami do të përhapet? Askush, as vetë pejgamberi Muhammed alaihi salatu wasallam, pa ja shpall Allahu xhelleshanuhu këto informata që Islami si fe do të përhapet në mbar rruzullin tokësor. Përkundër, të gjitha mundimeve që është duke u munduar mediat, bota, fjalet e tyre, shkrimet e tyre, për ta prishur dhe për ta prezentuar islamin me një imazh të vrazhd, si terrorizëm, përkundër fjalëve të tyre, islami është në përhapje e sipër. Në hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ku thot Muhammed Mustafaja sallallahu alayhi wasallam se yablughu hadha al-amr, do të arrin kjo çështje e fesë islame, ma balagha al-laylu wan-nahar, atje ku arrin nata dhe dita. A ka vend në rruzullin tokësor ku nuk ka natë ose ditë? Pra ku ka natë dhe ku ka ditë, atje do të arrin islami. Këto fjalë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë në Mekke, duke qenë i shtypur, duke qenë i dobët, duke qenë i torturuar. Si ka ditë këtë informat? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Fjalët e ti nuk janë nga hamendje e ti, por janë shpalje nga ana e Allahut Gjeleshanuhu. A ka ajet në lidhje me këtë? Ajeti thot, juridu në li jutfi u nur Allahi bi efuahihim. Në surën Teube, thot Allahu Gjeleshanuhu,
ata dëshirojnë ta ndalin, ta shymin dritën, nurin e Allahut, me çka? Bi efwahihim, me gojat e tyre, duke folur, pa mediat, duke treguar islamin si një të vrasht, me një imazh të shëmtuar, jo të bukur, bi efwahi, me gojat e tyre, duke folur, duke treguar se islami është kështu e ashtu, islami urdhëron kështu, islami është kështu. Ata sa po mundohen me tregu islamin si të vrasht, të tjerët, populli, jemi në një kohë të shkencës, dhe dëshirojmë që shteti ynë, pasi pas dy dite e ka pavarësin, që fëmi tanë, rinia jonë të jenë fëmi dhe rini muslimane, besimtare, dietar, shkenctar, adhëtar dhe kombëtar. Fjalët e kundërshtarve nuk munden me ndal një dritë, nuk munden me ndal dritën e diellit, nuk munden me ndal asesi me shymë dritën e Allahut, dritën e Islamit, dritën e fesë. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura. Allahu insiston që ta vazhdoje, ta kompletoje dritën e ti, ta qoje deri në vend, ta përhape dritën e ti. Dritën e diellit askush nuk mundet me ndal. Dielli bën dritë në gjysmën e botës, kurse drita e fesë islame ndriçon tërë botën, zemrat e të gjithëve. Mjafton që njeriu me hap zemrën e tij dhe me e pranu dritën e dinit të Allahut, fesë e cila është fe e logjikës, fe e natyrshmërisë, fe e cila e pranon në shpirti, zemra, logjika, truri i njerëzit. Besimi në një Zot është aq besim i pranueshëm shpirtërisht, logjikisht, saq njeriu i cili e ka natyrën e pastër e pranon këtë fe. Ateizmi është i kundështuar me natyrshmërinë e njeriu, mos me besu në krijusin. Krejt këto që përshojmë janë krijuar rastësisht, nuk e pranon logjika. Nuk e pranon logjika as ekzistencën e dy zotrave. Feja islam është fe e monoteizmit, fe e cila nafton në besimin në një zot, fe e shkencës, fe e dituris, fe e dritës e jo e errësirës, e as e terrorizmit. A fëse vendi shofim nga fjalët të cilët u thamë, se islami në fak dita ditës vesh po rritët. Lusë Allahun e madhruar që ata të cilët janë në islam të forcohen me dinë në Allahut. Amin. Kurse ata të cilët eme nuk e kanë shiju fejnë islamë që të mundohen sa do pak të afrohen se do të gjojnë lezetin e dinit të Allahut Gjellëshanu. A vëse vendi, efendi, për kundër mendimeve, fjaleve të cilët edhe maherat ju i thatë, duke fillu nga mediat, nga gazetet, nga televizionet të ndryshme, mundohen që t'ja japin islamit një imazh mënyrë them kështu që me ulë, me nënvlerësu fejnë islame, duke më parasu se vetëm është dita ditës sulmohet asë më tepër pra feja islame. Si pas mendimit juj, a shkak që dhe tëtë që sështë hecë për para feja islame, po është duke hecë për para ende, edhe pse i ka dhe tëtë këta imazhe që mundon t'ja japin imazhe të ndryshme. Si kur që thamë, për kunder mundimeve, angazhimeve të tjerve, që islamin të tregojnë si të shëmtuar, si fe e dhunës, fe e terrorizmit, fe e padrejtësis, islami është në shtim, në përhapje e sipër. Faktet tregojnë se në Britaninë e Madhe, emri i cili përdoret më së shumti tek posa lindurit. Dikush mendon se në Britani emri i cili më së shumti përdoret dhe emërtohen fëmijët e posa lindur në Angli, në Britaninë e Madhe duhet të jetë John, George, Tom, ti përkohësin anglezëve apo britanezëve. Ashtu. Po në realitet sipas statistikave, 10 emrat më të përdorur tek posa lindurit në spital sipas statistikave në Britaninë e Madhe, emri i cili ngjitet fëmijëve, emërtohet fëmiu i posa lindur në Britani më së shumti që përdoret është emri Muhammed. Nga vetë
muslimanët që jetojnë në Britaninë e Madhe, pakistanezë qofshin, indianë qofshin, bosniakë qofshin, shqiptarë qofshin, turqë qofshin, por bile edhe nga vendasit britanez, anglez që konvertohen në islam dhe fëmijëve të tyre janë gjesin emrin Muhammed. Emri i cili më së shumti përdoret tek posalindurit në Britaninë e Madhe është emri Muhammed. Kurse The Washington Times thot pas dy gjeneratave, vetëm pas dy gjeneratave, muslimanët do të jenë si shumicë me numër në shtetin e Francës. Vetëm pas dy gjeneratave. Për dy shkaqe. Islami po përhapet, muslimanët për shkaqe të ndryshme po emigrojnë në Evropë. Vetë evropianët, sikur që thash më herët, kontinenti i Australisë dhe i Evropës më së shumti është duke u vërshuar me pranim të islamit, me konvertim në islam. Vetë muslimant po emigrojnë atje, vendasit po e pranojnë islamin, të tjerët që nuk po e pranojnë islamin nuk po lindin fëmi, një ose hiq. Po thushe po asimilohen. Po asimilohen dhe nga dal, ne dëshirojmë që, si kur që thatë, të gjithë të jetojnë, të gjithë të shtohen, të gjithë të kenë fëmi, të gjithë ta shijojnë kënaqësin e islamit, e cila nuk e ka emrin si pas individit, si pas njeriut, si kur emrat e feve të shpikura tjera, budizm dhe fe tjera, që kanë lidhshmëri me një person, që e ka formulu atë fe një person. Islami nuk është fe e Muhammedit alayhi salatu wasalam, është fe e zbritur nga Allahu xhelleshanuhu. Pra, të gjitha këto tregojnë se e ardhmja është e shkencës, e diturisë. E fjala e parë e Kuranit është ikra, lexo, studio, hulumto. E kam një fotografi këtu, një xhami në Alaska. Në Alaska ku janë afruar afër Alaskës në kufi prindrit e kryetarit, kolegut, vllaut ton magjister Besim Efendi Berisha. Edhe në Alaska ka xhami, kanë një mesxhit ku falen muslimant, ku tubohen muslimant, ku nuk ja merr mendja e njeriu që edhe atje ka xhami, edhe atje ka musliman, edhe në Alaska ka musliman. Mjafton që ne si musliman, si kur që thatë, të na forcon Allahu në fejnë tonë, ne të vizitojmë xhamit, ne të shkojmë në xhami, të tjera të vinë, ne të jemi në rrugën e Zotit, me sjellje tona, namazi zgjat një orë, kurse sjellje e bukur zgjat 24 orë. Etika, morali, kultura, traditat e bukura që i kemi, të gjitha këto në e bëjmë që njerëzit të lakmojnë fen islame. Është një dua e bukur: Allahumma hdina wa hdi bina. O Allah, na udhëzon neve dhe udhëzon me ne, udhëzoj të tjerët me ne. A fësë vendi, dhe thot, u pa edhe pse për kundra etiketimeve të ndryshme që i ja bajnë, dhe thot, islamet, shovin që dhe thot, islamet është duke pranuar, na mjaftonave neve që na të jemi pjesë e tyme, që të mundohemi sa do pak të hulumtojmë, të lexojmë, të studiojmë. Vetë përmendët edhe ajetin kuranor që Allahu e ka zbritur Muhammed e Resulam, ishte ikra, pra lexo. Na si besimtar duhet t'i përvillim i krave edhe t'i fillojmë edhe ne të lexojmë dhe të mësojmë. Asë më tepër që lexojmë, mësojmë rreth Kur'anit, do t'a mbushtë edhe zemrat tona me iman, inshallah. Amin. Po kalojmë në anë tjetër, hafës e vendi. Hekuri përmend në Kur'an. Çka na flet Kur'ani rreth kësaj teme? Sonte do të mundohemi të argumentojmë me numra, me statistika, me argumente të vërteta dhe të qarta se ky Kur'an është libër i zbritur nga Allahu xhaleshanuhu. Sipas tabelës së Mendelievit, hekuri zë vend në tabelën e Mendelievit në numrin 26. Fe është shenja e hekurit në numër
26 të tabelës së Mendelievit. E kemi një sure në Kur'an i Kerim, sureja El Hadid, sureja e hekurit. Dhe në këtë sure përmendet hekuri, u enzel në El Hadide, fihi besun shedid, u menafiu linnas. Allahu Gjeleshanu thot, ne e kemi zbritur hekurin. Disa komentator kanë thënë, e kemi zbritur hekurin si dhurat juve, ju kemi dhënë. Por disa të tjerë kanë thënë, ta marim këtë fjalë, bukvalisht e kemi zbritur hekurin. Dhe me të vërtetë ka dalë se hekuri ka zbrit nga lartë, nga qielli, nga planetit tjera, tokës, ruzullit toksor. Është një materje jashtë toksore e zbritur në tokë. Me të vërtetë, po delë që Kurani e ka thënë të vërtetën para 1400 viteve, sepse është fjale Zotit. Kemi zbrit hekurin. Ky ajet ku përmendet hekuri është ajeti, nëse marim dhe numrojmë edhe Bismillahirrahmanirrahim si ajet, a është në numri 26. Mendelievi e ka rendit në tabelin e ti hekurin në rendin 26. Si e ka ditë pejgamberi alayhi salatu wassalam se hekuri e ze vendin në tabelin e Mendelievit në numri 26. Kjo përputhshmëri nuk është e rastësishme. Kjo tregon se fjala e Kur'anit është fjalë e Zotit. Hekuri është në qendrën, nëse marrim shtresat e tokës. Janë disa shtresa. Në epiqendrën e botës, ruzulli toksor, në mesin e tokës është hekuri. Edhe Kurani i ka 114 sure. Nëse ndajmë Kuranin, e marim Kuranin si tokë, si ruzull toksor, e ndajmë për gjysë. Gjysa e numrit 114 është numri 57. Sureja El Hadid ze vend në Kurani Kerim në renditjen e 57. Mu në mes të Kuranit, si pas renditjeve të sureve. 114, mesi i 114 është 57. Hadid, sureja El Hadid, dhe hekuri gjithashtu është në mesin e botës. Sureja El Hadid është në mesin e Kuranit. Këtë përputhshmëri nuk e din vetëm ai cili e ka kriju botën, e ka kriju ruzullin toksor, e ka vendos hekurin në mes të botës, edhe ka vendos surën El Hadid, kaptinën El Hadid, mu në mes të Kurani Kerimit. Kjo i afron dëgjuesit të tjerët, ateistët, ata që janë larkë fesë, i afron në fenë islame dhe i bën që ta vendosin gishtin në kokën e tyre për të menduar se me të vërtet fjala e Zotit është Kurani Kerimi dhe nuk është fjalë e njeriu të rëndomt. Pra, është mrekulli dhe kështu që do të thotë Zoti i madhruar kur flet për diçka i ka dhënë shumë rëndësi asaj. Prandaj prapë në këtë rast na i ftojmë që të lexohet dhe të hulmtohet. Po tek Kurani Kerim, thatëm përmendet hekuri, me një anë përmendet edhe bleta, apo si fëndi. Cëllë është ajeti kuranor, cëllë është ajo sure që përmend që fletë rreth bletës, duke ma parësu se diçka kur fletë Kurani Kerim, i e përëndësi, thatë masaj, dhe është një gjonë që du të themi sa është me mërkulli të plota. Nëse marim bletën, kemi me gjetë se bleta femër ka përmban në vete 16 kromozome qift, kurse bleta mashkull përmban 16 kromozome tek. 16, numri 16, e marrim, e hapim Kurani Kerimin, kemi me gjetë, si kur që thatë, bleta dhe mjalti ka një rëndësi të madhe. Bleta është një krijesë shumë mrekulli. Mjalti është fihi shifa ullin nas. Në mjalt ka shërim për musliman, për besimtar, jo, për të gjithë njerëzit. Sepse, për të gjithë njerëzit të besojnë. Njeri ju i cili është
larg Zotit, nëse han mjaltin, ka me u afru tek Allahu Gjeleshanuhu. E marim e hapim Kurani Kerimin, El Fatiha, sureje par, El Bekara, sureje dyt, sureje e 16, e hasim se është sureja e bletës. Kromozonet, a i ka dit pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi sallam, nuk ka pas mundësi me i dit këto kromozone, kromozonet nuk i ka dit, nuk ka pas mundësi as numrat e kromozoneve me i dit, sot shkenca për thot, bleta, femëri ka 16 kromozone, qift, bleta, mashkulli ka 16 kromozone, tek Allahu e ka rendit suren bleta, suren e bletës, suraja en nahl, e cila fillon me eta emrullahi felates ta agjilu, dhe mbaron me inna Allah ma alledhine taqaw alledhine hu muhsinun. Kjo sure është në renditjet e Kuranit me rend 16. Kush e ka rendit? Pse nuk është 15, as 17? Kromozonet e bletës dhe renditja e surës së bletës në numrin 16 tregon se ky Kur'an është nga Allahu Gjeleshanuhu. Dhe ajeti i cili flet për bletën, wa auha rabbuka ila an-nahl, Zoti yt o Muhammed ka inspiru, e ka udhzu, e ka msu bletën, eni tekhiri min al-jibali buyutan, që nga kodrat të marrish dhe të ndërtosh shtëpi, wa min ash-shajari, dhe nga drut, o mimma ja arishun, dhe nga kulmet e shtëpive të njerëzve. Ky ajet i ka sa fjalë, nëse i numrojmë, i ka 16 fjalë, po aq sa i ka edhe kromozone bleta. Edhe kjo të regon se ky Kur'an është fjalë e Allahut Gjeleshanuhu. Hafës vendi, kurimit të Kur'an e Kerim, përmendet toka dhe deti, sërë është përmendur tani në këtë rast dhe në Kur'an, pra në fjallën e Zotit, edhe deti edhe toka. Deti është përmendur në Kur'an 33 herë, kurse toka është përmendur 13 herë. Deti 33 herë? Deti 33 herë, toka el berë 12 herë, jebesen tokë e thatë një herë, pra 13 herë. Për mbledhja e këtyre tri numrave, 13 dhe 33 ditë, barazime 46. Nëse pjestojmë, pra plotësisht për mbledhja e këtyre dy numrave, 33 herë deti përmendet, 13 herë toka përmendet, për mbledhja e tyre është 46. 33 plus 13 bëjnë 46. Pra, 100% është 46. Nëse e pjestojmë numrin e plot me numrin sa është përmend deti, 46 pjestim për 33 sa është përmend deti. Tham, për mbledhja 46, kurse vetëm deti është përmend 33 herë. 46 pjestin për 33 bën na jep numrin 71.7%. E kjo është përqindja e ujit dhe e detrave dhe e oqeaneve në ruzullin tokëso. 71.7%. Pra, të gjitha teoritë thojnë se bota ka 72% ujë, kurse sipas Kuranit po der 71.7%. Kurse nëse marrim numrin 46, sa ishte përmbledhja e detit dhe e tokës, 33 plus 13, 46, e pjestojmë me numrin sa është përmend toka 13 herë, na del numri 28.3, sa ka tokë në ruzullin tokësor. Pra, 72 ka detë, ujë, dhe 28% ka tokë. Këto statistika, këto numra, nuk ka pas mundësi me i ditë Muhammedi alayhi salatu salam, mos mi e pas shpal Allahu Gjeleshanuhu këto ajete.
më shumë janë përmend e fjala deti, det, më pak është përmend fjala tok, dhe kur ta marrim për mbledhjen e tyre dhe pjestojmë, po del që 71.7 po del det, kurse 28.3 po del sasia e tokës në ruzullin tokësor. Ku jetojmë pra? Po ku jetojmë? Havës vendi gjërat interesante, nëse me të vërtet kur të mendojmë këto gjëra do thotë themi se me të vërtet Allahu xhelle xhelalu asgjë kot s'ka krijuar. Kur jemi tek Kur'ani i Kerim prap duhet të përmendim rreth zemrimit apo nervozës. Çka na flet Kur'ani i madhruar rreth zemrimit apo nervozës? Pasi përmendëm këto krijesa gigante, botën tonë, hekurin, oqeanet, tokën, bletën, tash të kthehemi tek vetë njeriu, të japim një këshill mas pari vetes edhe shikuesve tanë, motrave, vëllezërve tanë. Problemi më i madh në kohën bashkohore ku jetojmë ne është stresi dhe nervoza. Është një stres ku njeriu e dëmton, dhe nervoza gjithashtu, zemrimi i madh njeriu zemrën ja dëmton. Edhe psikikisht edhe fizikisht. Ashtu, edhe psikikisht, edhe fizikisht, zemrën, shtypjen e gjakut, infarkti që ndodh është pasoj e nervozizmit para një apo dy orve. Kurani, çka po na flet për nervozën? Sureja Ali Imran, afër fundit të surës, thot Allahu Gjeleshanuhu, wal kjadhimin el ghajdh, ata që e kontrollojnë hidhrimin e tyre, nervozën e tyre, zemrimin e tyre. Nuk po thot e likvidojnë, e asgjësojnë nervozën. Nuk duhet me asgjësu totalisht nervozën, me qeni pandjenja, po me e kontrolu nervozën. Atëherë kur të vjen nervoza në komunikacion, ata të cilët janë me makinë, zemrohen atyre që janë duke ecur. Nëse është duke ecur, i nervozohet ati që është duke ngasur makinën. Pra, gjithmonë nervoz, i akuzojmë të tjerët. Shitësi akuzon mysterit, mysteriu e akuzon shitësin. Patroni fajson punëtorin, punëtori patronin, shefin. Të gjithë jemi në një nervozizëm, por duhet me e shfrenu veten, me vendos veten në vendin e ati. Ti, nëse dëshirëm me kalu rrugën, a kishe pas dëshirë të dikur, që dikush me ta mundësu kalimin e rrugës? Po, atëherë mos të nervozo, vendose veten në vendin e ti, bëhu i but, mbaje veten. Allahu të thotë, wal kjadhimin el ghajdh, ata që e kontrollojnë nervozën e tyre. Kurse sa bukur pejgamber alayhi salatu wassalam ka thënë, kur ka ardhur një njeri dhe i ka thënë, e usini ja Resul Allah, më këshillo o i dërguar i Allah, po i japim ilaç nga barnatorja e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Të gjithve është mirë, i mirë ky ilaç. Gjithmonë ta kemi në xhep këtë hap, këtë ilaç, këtë bar të pejgamberit, të mjekut të mjekve, të mjekut të njerëzimit, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë ati, pasi e pyet, më këshillo o i dërguar i Allahut, pejgamberi e ka gjetë atë pikën e dobët që e ka, edhe na ka treguar edhe neve se do të vjen një kohë që njerëzit shumë shpejt do të nervozohen, sepse haja, pija e bën njeriu që të jetë i fortë dhe menjëherë ta shfryje veten e tij tek tjetri. Po shohim video të ndryshme, njerëzit duke u përlesh, duke u përla, pse nuk po mban veten? Po i mungon feja islame, po i mungon ajetet. Kjo këshill dhe ajetet e Allahut dhe këshilla e pejgamberit Muhammed alayhi salam, la taghdab, mos u zemro, mos u hidhro, mos u nervozo, la taghdab. Fa marrara fa raddada miraran, ai ka përsërit pyetjen disa herë, më këshillo, ka dashur me i hik përgjigjes, më këshillo me ndonjë përgjigje tjetër. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, në çdo pyetje të tij,
në çdo dëshirë të këshillës i ka thonë të njëjtën ilaç, ja ka dhënë të njëjtën recetë, la taqdab, mos u zemro, mos u zemro, mos u hidhro, mos u nervozo, ilaç i kohës së sodit, ilaç i shekullit 21, ilaç për zemrën, qetësim për shtypjen e gjakut dhe një jetë të gjatë e cila po ta garanton pejgamberi alayhi salatu wasalam me këtë ilaç ku njeriu po këshillon që të mos nervozohet. Gjithashtu edhe ajeti po thot edhe mjekët të njëjtën kanë më thënë, e thojnë të njëjtën, mjekësia dhe islami janë dy elemente që e ndihmojnë njeriu që të jetoj një jetë të rahatshme dhe të shëndetshme. Pra jo vetëm jashtë, po edhe në familjet tona do thot është mirë të kontrollojmë këtë çështje, nga se do t'ja shohim vetëm hajrin. Apo ashtu është. Ashtu se vendi shohim nëpër televizione do thot piramide të ndryshme dhe na intereson neve sekreti i piramideve. A përmendet Kurani apo tregojnë feja islame rreth këtyre në gjonë të ndëgjim nga ju? Të shkojmë pak në Egjipt duke shqyrtuar shkurtimisht sekretin e piramidave dhe duke u referuar në Kurani Kerimin për me tregu se Kurani është zgjidhje dhe është fjalë e Zotit. Sekreti i piramidave, disa kanë pretendu se piramidat janë ndërtuar nga njerëz gjigantë. Këto piramida gjigante që janë, e cila njëra prej tyre arrin lartësi 100 metra. Piramida më e madhe arrin lartësi 100 metra. Unë kam pas rast që ta vizitoj në vitin 2002 Egjiptin, Kairon, ku provimet e vitit fundit kam mbaruar atje. Kam vizituar në vendin e cila quhet Giza piramidat, 100 metra piramida më e madhe. Disa kanë pretendu se njerëz gjigant kanë jetu në atë ko, ata njerëz gjigant të mdhej kanë ndërtu këto piramidat mdhaja. Disa të tjerë kanë pretendu se piramidat janë ndërtuar nga ana e jashtoksorve, ufove, kanë ardhë jashtoksorve dhe kanë ndërtu, se nuk nga logika shëndosh është e pamundur një gur e cila peshon me ton e rand të ndërtohet në atë mënyrë precize dhe të ngritet lart edhe guri fundit të vendoset në majët të piramides. Si ka mundësi ose gjigantët ose ufot jashtoksorët ose gjinët bashkë me njerëzit kanë ndihmu, pra njerëzit me ndihmën e gjinëve kanë ndërtu këto piramida. Kurani po na tregon përgjigjen para 14 shekujve, ku Firauni po i thot Hamanit, ministrit të tij, po i jep urdhër, duke i thënë: "Fa awqid li ya Hamanu ala at-tini, faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin." I thot Firauni Hamanit, ministrit të tij: "O Haman, urdhëroje ti tash ushtrinë dhe punëtorët beni Israilet që të ndezin zjarë dhe të shkrinë baltën dhe atë baltë të shkrirë të vendosin në forma të katrorit, në kalëpe të katrorit dhe të derdhin pasi të shkrihet dhe të ndërtojnë mua një ndërtes të lartë gigante, ta shoh Zotin e Musait, se Zoti Musa po pretendon se pas ka një Zot. Unë jam Zoti juaj, ka thënë Firauni. Këtu kuptohet se ato piramida nuk janë ndërtuar duke i bartur gurët të cilat peshojnë me tone nga një vend në një vend tjetër, por janë ndërtuar forma të katrorit, është shkri materiali, është derdh, dhe pastaj janë formu, janë ngri, janë përforcu dhe janë
formu në këtë formë që ne e shohim. Kurani e ka tregu këtë para 14 shekujve, se kështu në këtë formë janë ndërtuar piramidat e Egjiptit, piramidat e Gizës, nuk ka pas as njerë gjigant, as UFO në atë kohë që kanë ndërtu ato piramidat të rënda me ato gur me ton, por në këtë formë duke shkrirë materialin dhe duke i vendosur në kalëpe, në format të katrorit, kjo ka qenë lehtësi për ta dhe pasi është përforcu, ka dalë në këtë formë që ne po e shohim sot në këtë ditë. Pra sekreti i piramidëve që janë ka kjo, Afu Sefendi, apo? Ashtu. Jemi ka fundi emisionit, Afu Sefendi, po për pare se me përfundu në emisionin, kisha kërkua të dhe një pytje kështut, ku përmendet lëkura e njeriut në Kur'an, po edhe afrësaj dhe thëtë edhe që ka qenë moshe e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, a është përmend në Kur'an? Pra e para si lëkura e njeriut, që ka na flet Kur'ani i Kerim, pra për këtë mrekullit të kësaj qështje lëkurës, dhe moshe e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kemi një begati shumë të madhe nga anë Allahut, lëkura e cila përfshin tër trupin tonë, e cila përmban pore, vrima, për me stabilizu temperaturën e trupit. Kur kemi temperaturë, këto pore, vrima të trupit, të lëkurës ton, largojnë nxehtësinë, temperaturën dhe e stabilizojnë. Kurse, Kurani flet edhe për qenin, i cili e qetë gjuhën, in tahmil alejhi jelheth e u të trukhu jelheth, gjithmonë e nxjerr gjuhën. Pse? Sepse lëkura e qenit nuk është si lëkura e njeriut, e cila ka pore dhe vrima. Qeni me anë të nxjerrjes së gjuhës e stabilizon temperaturën e trupit të ti. Allahu sa bukur ka thënë: وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Tregoj atyre tregimin atij që i kemi dhënë ajetet tona, argumentet tona. Ne po japim sonte argumentet e Zotit. Kurse ata që nuk e pranojnë këto argumente, ata që e pranojnë janë vesh me një lëkurë e cila ka pore dhe ka vrima. Kurani dhe feja të bën të marrësh frymë shlirë. Kurse a i cili thot nuk po i pranoj këtë argumente, si kur po zhveshet nga lëkura e ti dhe po blokohet, a i i përngjan qenit i cili ki pas lëkur, Zotit i ka dhon argumente, feja ish islamet të jep një jetë rahatshme, kurse qeni nuk ka këtë begati, nuk e ka lëkurën me vrima, duhet me nxjerë gjuhën, gjithmonë që me stabilizu temperaturën, gjendjen dhe nxehtësinë dhe temperaturën e trupit të ti. Ashtë më mirë të jetoj me fe, me lëkurën ton, apo është më mirë të jetojmë pa këtë lëkurë, pa këto argumente të Zotit që na e hapin rrugën, e jo që na e mbyllin rrugën. Ku ka ditë pejgamberi alayhi salatu wasalam me tregu se njeriu i cili zhvishet nga lëkura e ti i përngjan qenit? Ku ka ditë pejgamberi alayhi salatu wasalam se njeriu ka lëkurë me pore, me vrima, kurse qeni nuk e ka lëkurën me pore dhe me vrima, ka nevojë për me nxjerr gjuhën, për me stabilizu? Nuk e ka ditë. Ka ditë ai cili din fshehtësinë e qieve dhe të tokës, vet Allahu xhelleshanuhu, i cili e ka vulos çdo ajet të Kur'anit. Fjala Muhammedun Rasulullah, Muhammedi është i dërguari Allahut. Me këto po përfundojmë. Muhammedi është i dërguari Allahut. Shkronjat e fjalis Muhammedun Rasulullah, mëja, haja, mimi, haja, prap mimi, dali, ra, sin, wawi, lami, elifi, lami, hëja. Këto shkronja. Nuk ka ajet në Kurani Kerim që nuk përmban një apo më tepër shkronja të fjales Muhammedun Rasulullah. Si kur çdo ajet e ka vulen e fjales Muhammedun Rasulullah. Gjema një ajet, qoft edhe më i shkurti, Taha, Yasin, Jëja, Sini, Sini, Muhammedun Rasulullah. Nuk ka ajet që nuk përmban një shkronjë apo më tepër shkronja të
fjalis Muhammedun Rasulullah. Pra është në çdo ajet vula e fjales Muhammedi është i dërguar i Allahut. Edhe një statistik e bukur për fund, pejgamber alayhisalatu wassalam ka jetu dhe ka ndruar jetë, i pranon selamet tona, ne jemi ümmeti ti, jemi besimtar, jemi musliman, jemi i thtar të Kurani Kerimit, është sureja e Nasr, e cila të regon fundin e misionit të pejgamberit alayhisalatu wassalam. Po vjen fundi, po vjen ndihma Allahut, çlirimi Mekes, njerëzit po hyjnë në fe, grupe. Ebu Bekri ka kuptu se i ka ardh fundi pejgamberit alayhisalatu wassalam. Kjo sure është në Kur'an me numrin 110. Në renditje të sureve është e 110-a, sureja Idha Jaa Nasrullahi wal Fath. Po tregon fundin e misionit të Muhammedit alayhisalatu wassalam. Është edhe një sure e cila quhet Muhammed. Sureja Muhammed është në numrin 47 në renditjen e Kur'anit Kerimit. Nëse marrim suren Nasr 110 dhe minusojmë suren me numër 47, suren Muhammed 110 minus sureja Muhammed, 110 sureja Nasr, 47 sureja Muhammed, 110 minus 47 në jep numrin 63, jetën dhe moshën ku ka vdek pejgamberi Muhammed alayhi salatu wasalam. Cili autor i çfarë do romani, i çfarë do libri mundet me rendit librin e ti, romanin e ti me këtë renditje aq mahnitse, aq të bukur? Vetëm mundet këtë me bë Allahu Gjeleshanu, i bukur edhe në ledzim, i bukur edhe në ndëgjim, i mrekulueshëm edhe në renditje, i mrekulueshëm edhe në mrekulli shkencore, psiqike, sociologike. Edhe ky ajet i sures e Nasr, renditja dhe renditja e sures Muhammed e tregojnë 110 minus 47 moshën sa ka jetu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Shkojmë fillim që përmenet edhe ju Hafiz Efendi, dhe të gjitha këto mrekullik do gjona që i ndëgjutum është Kurani Kerim, po ai që bëhë shkak se vëpë që Islami sot është duku rritur e mësipër. Lusë Allah në gjellëshanu mu që t'ju shpërblej për gjitha to që na dhatë, që na servut këtë natë, këtë emision Hafiz Efendi. Allah ju ndëroft dhe ju falenderoj shumë që në përgjit ftesës tonë. Unë ju falenderoj. Këto ishin argumente dhe shkaqe që Islami, si ku që thatë, është në përhapje sipër, edhe më tepër të përhapet nga këto argumente që nuk mundet me i mohu njeriu i shëndosh. Unë kam dëshirë që në Kosovën tonë, në qytetin tonë, në Ruzullin Tokësor, të kenë programe dhe ceremoni, një fillim me një lexim të bukur të Kurani Kerimit, me një zë të mrekullueshëm, kristal, pastaj spjegimi atyre ajeteve dhe lidhshmëria e atyre ajeteve me shkencën, kështu që rinia jon të ngopen dhe të knaqen me bukurit që i ka ky libri hynor i Allahut fuqi plot. Allah është pleft Hafiz Efendi. Amin edhe juve gjithashtu. Të ndërruar të lishkus, ishëm me hoxhen Hafizin e ndërruar Daud Efendi Lezi, imam në xhamin e Mipashës, ku e falenderojmë përzemërsisht për gjithë ato se që na servoj neve këtu në studio dhe juve pra. Deri në emisionet e ardhshme ju përshëndes, unë Shqipron Saramati. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti të madhe të Allah qofë mbi ju dhe të dashurit të juaj.